elektorati madh i lëvizjes vetëvendosje e ka të përmbushur misionin e vet në momentin që fiton kurti. Nuk i intereson më as ka korrupsion, as ka keq menaxhim, as ka keq përdorim. Jo e pa zotin Rashiç. Qa tha, qa deklarë? Deklaratën për manastirin e Deçanit. Jo, edhe për asociacionin. Edhe për asociacionin. Të dyja ti tha. Po. Edhe llogarit dalin tash deputet e lëvizjes vetëvendosje. Matrapaz pa pik digniteti. Po e them, janë matrapaz politik pa pik. Lëvizja vetëvendosje ka shndruar veten në surlagjit të kusinjave, jo në aktivist të cilët refuzojnë në nështru të këshijave. Thojnë e ka bënë Hashim Thaçi, ose ka bënë e politikan. Po mira, ka orë ti si qeveri me implementu marrëveshjet e dëmshme, cilë është kuptimi rrugtimit tonë politik? Cilë është kuptimi se ne festojmë 10 shkurtin e përkujtojmë Arben Gjeladinin edhe më në bale? Cilë është kuptimi i përkujtimit të Astrid Deharit? Është i njëjti sikur ne përkujtojmë dëshmorët, edhe e kemi shkel edhe kemi përbuz gjokin e tyne. Pra ti ke orën në rrugtim politik që s'ki me ba lektor serverin, që s'ki me implementu zajednicën, që s'ki me fal tokën e manastirit, edhe ti sot gjitha i ke ba, do me thot qeveri implementimet marrëveshjeve të këqija të ish pushteteve, edhe sot ti nuk i kritik. Edhe kjo është shmenduri. Dardan, kam 2-3 pyetje të fundit në këtë pjesë të analizës. Si e pat paraqitjen e mbrëmshme të zonës Osmani në syri të vët, një medium nga Shqipëria? Çka të bëri? Përshtypje për mirë ose për keq? Aja rritë çka është keq, është se cili problem që ndodh këto përfajnë e politikanëve tonë pa drejt. Këtë asut pas se ka bo. Dhe me thonë logarit, për një analogji, ne këtë armatimin e madh edhe logistikën e kemi marrë në luftë për Shqipëria. Po. Edhe Serbia nuk e ka përdor, kur Shqipëria si vend që për ndihmon Kosovën. Logarit ky sulmi që i bëhet zonës Osmani. Për afërsinë me Edi Ramën? Për afërsinë me Edi Ramën, kësi nuk bëhen të rastësisht. Lëvizja vetëvendosje ka një mekanizëm të madh të propagandës. Osmani tha VV ka importuar njerëz me qëllime të rrezikshme. Ju referuar me gjatë zonës Dejona Mihali. Nuk e di, nuk e ka thënë në emër, por ua lëduan. Zonja Osmani është mirë me thonë për hir të opinionit gjithçka, sikur që është mirë me thonë zoti Kurti. Ne nuk e dim sepse zoti Kurti nuk e ka nominuar zonjën Osmani. Ende, nuk i dim ne. Përderisa i druhet konsekuenca në zgjedhje mbase. Përderisa nuk ka gjetur ende justifikimin. Po mendoj që edhe ajo o hi në këtë lakun e vet, që në fund ka me sad mjafton me përcjell qindra ngjarje, kemi televizion në shtëpi, kemi dokumentare dhe fshihet një politikan atje ku dush si ka rrugtu si zoti Kurti në fund ku kom në përfundu.